Mësojeni të vërtetën, nuk ka asgjë turke te gjysmona dhe ylli. Kjo tregohet nga monedha e mbishkrime dhe ka qenë një simbol i lashtë i lirë. Një simbolik e till ka qenë përdorur në urdhrat e fisnikrisë dhe ato dekorative. Këtë gjë e pranon edhe enciklopedia britanike. Pikërisht këto simbole i ka përvetësuar Turqia si kur tishin të vetat. Do me të në trashgimi ati populli, gjë që s'është as pak e vërtet. Po kështu i ka përdor edhe feja islame, duke i shoqëruar me spjegime justifikuese. Më dëgjoni disa çaste. Shën i eronimi nga Iliria që konsiderohej mbrojtësi i lirëve, në ikonat për ndër ti, shenjtori shfaqet me simbolik të ndryshme, në i pozicion gjysmë të gjuizuar para krykit, me gjurin e ti të djathë në shkëmb, me i luan ku shenjtori heq një gjemb nga këmba e ti, me kapel në i kardinali, shkrimin e shenjtë dhe simbolet e gjysmonës dhe tyllit. Shikoni pra, se sa herët, origjina e këtij shenjtori dhe kjo simbolik lidhen pashmangshmërisht me ilirët. Heraldika ilire që shfaqet në mesjet, pothuajse në mënyrë të pashmangshme, përdor të dyja këto simbole, gjysmonën me yll dhe ikonën e shën ieronimit. Vula e cilindrit sumerian e datuar në 2400 vjet para Krishtit, duke treguar perëndinë e hënës, ullur me një simbol të gjysmës saj. Në ikonografinë e periudhës helenistike, gjysmëna u bë simboli Artemid Dianës, perëndeshe virgjër, gjuetare e lidhur me hënën. Paraqitjet e shumta tregojnë çiftin Artemid Diana të veshur me gjysmëhënën si pjesë e kokës së saj. Simboli i lidhur i yllit dhe gjysmënës ishte emblema e dinastisë Mithridates në mbretërinë e Pontit, edhe u përdor gjithashtu si emblem e Bizant. Kombinimi i yllit dhe gjysmonës paraqitet gjithashtu në lindjen e afërt të lashtë që përfaqëson hënën dhe ishtarin apo planetin Venus, shpesh të kombinuara në një treshe me diskun diellor. Ajo u trashëgua në një ikonografi sasane, ashtu edhe në atë helenistike. Gjysmona mbeti në përdorim si një emblem në Persinë sasaniane, e përdorur si një simbol mbretëror apo astrologjik. Në kohën e kryqëzatave ajo u ndërlidh me Orientin, perandoria Bizantine dhe Levanti, dhe u përdor gjithsisht, shpesh së bashku me njëjtë, në vulat dhe monedat e kryqëtarëve. Sipas teologëve të fesë islame, kjo simbolik përfaqëson rinovimin e jetës dhe natyrës, pasi myslimanët ndiqin një kalendar hënor. Për disa, interpretimi i simbolit i referohet martesës, bashkimit të hënës me yllin e mëngjesit. Ndërsa hëna është një simbol i femrës, ylli me pesë cepa përfaqëson diellin. Në këtë mënyrë, gjysmëhëna me yllin bëhet takimi i perëndeshës dhe perëndisë. Në këtë mënyrë, gjysmëna me simbolin e yllit do të orientohet drejt dashurisë dhe pjellorisë. Po kështu si pjesë e lindjes simboleve dhe kuptimeve në bijuteri, gjysmëna simbolizon femër dhe rilindjen. Po të kthehemi mbrapa në kohë, mësojmë gjithashtu se Islami udhëhiqet nga kalendari hënor dhe aktet fetare rregullohen sipas fazave të hënë. Por nuk është vetëm kalendari që është ndikuar nga hëna në Islam. Gjysmëna është simboli i fesë islame që ngjall vdekjen dhe bën ngjallje. Ndoshta keni dëgjuar për yllin e Davidit me 6 çepa, i njohur gjithashtu si mburoja e Davidit. Nuk dihet me siguri se kur shkruan, por disa historian pohojnë se është i njohur që nga viti 4000 para Krisht. Dhe pavarësisht se është një nga simbolet më të forta të judaizmit, ai nuk përdoret ekskluzivisht nga kjo fe, e ndërkohë hëna e përmbysur përfaqëson që nga lashësia, krijimin dhe shkatrimin, pra ciklin e jetës dhe vdekjes, duke treguar se çdo gjë ka një fillim dhe një fund. Hëna e kundërt mund të nënkuptojë gjithashtu rilindjen e shpirtit, pjellorisë dhe sigurisht fuqinë femërore. Ndërsa rrotullohet rreth tokës, hëna lëviz drejt lindjes në krahasim me diellin. Kjo modifikon dukjen e rrezeve diellore që merr sipërfaqja e hënës, duke ndryshuar gjithashtu mënyrën se si ne e shohim atë nga hemisfera tokësore. Po kështu ekziston një legjendë që është e vështirë për të besuar, për një themelues të perandorisë osmane, i cili ndroi për një kadi, që është gjykim në Islam, të cilit një gjysmën dhe një yll ju shfaqi në gjoksin e tij dhe një pemurri derisa mbuloi të gjithë botën. Kështu që ai vendosi që hëna do të jetë simbol në flamurin e Turqisë. Duket si një prall për fëmijë, por kështu ka ardhur deri në ditën tonë. Po kështu e konsideruar si një nga simbolet kryesore të fesë, gjysmëna me yllin përfaqëson sovranitetin dhe dinjitetin, rinovimin e jetës dhe natyrës, duke ju referuar kalendarit hënor, i cili qeverisë fen islame. Mos harroni që lëvizja feministe miratoi pasqyrën e Venusit si simbol të luftës saj.
Duke vepruar kështu, ai promovoi në disa variacione bashkohore përsa i përket kuptimit ti, pasi fillimisht u kryua për një qëllim tjetër. Tashmë janë bërë masive tatuazhet me yje, diell dhe hën, që do të thotë forcë dhe lindje për shkak të diellit. Hëna do të thotë feminitet, delikatesë dhe madje forcë mendjes, një nga kuptimet më të zakonshme shpresa. Sigur ylli është qëllimi juaj dhe duhet keni vendosmëri për të arritur atë. Tatuazhet me yje mund të përfaqësojnë një ndryshim të rëndësishëm në jetën e dikujt ose një dëshirë për të arritur qëllime të larta. Për shembull, ylli i Davidit është i pranishëm në flamurin e Izraelit. Simboli njihet gjithashtu nga disa njerëz edhe si vula e Solomonit, birit Davidit dhe konsiderohet mbreti më i pasur dhe më i mençur i Izraelit. Ai ka një vlerë të madhe si për hebrejt ashtu edhe për izraelitët dhe është pjesë e flamurit të Izraelit. Po çfarë nën kupton ylli i Solomonit? Konsiderohet një vulë okulte e përdorur në magji, magji të zezë le të themi apo alkimi, edhe astrologji po kështu. Vula e Solomonit quhet kështu sepse mbreti Solomon kishte një unaz me këtë dizajn, të cilën e përdori si një mënyrë për të larguar shpirtrat e tij, duke simbolizuar kështu mbrojtjen hyjnore. Ju mund të pyesni, çfarë simbolizon ylli me 5 cepa në masonerinë? Përfaqëson një ylli me 5 cepa i formuar nga një vije vazhdueshme dhe ndërthurur. Është konsideruar gjithmonë nga njerëzimi si një shenjë fuqie dhe energjie. Të krishterët e parë kishin pentagramin si simbolin e 5 plagëve të Krishtit. Së fundmi mësojmë se shkresat zyrtare të Skënderbeut, që njihen deri tani dhe që kanë dyllin me gjurmën e vulosjes tyre, tregojnë se kryetari i shtetit shqiptar ka pasur dy vula zyrtare, që kishin madhësi e simbole të ndryshme. Vula e madhe zyrtare e Skënderbeut ishte në formë rrethore, me diametër 41 mm dhe perimetër afroi 125 mm. Në qendër ajo kishte shqiponjën dy krenore dhe yllin me 6 cepa, vendosur ndërmjet krerëve. Anësh vula kishte rrethin me shkronja të mëdha, George Castriot Skënderbeg. Në kryet rrethit vulës ishte shenja e diellit me 8 rreze, që ndante fillimin dhe mbarimin e këtyre shkronjave. Shenja e diellit me 8 rreze ka qenë simbol shtetëror i Aleksandrit të Madh të Maqedonisë. Nën krerët e shqiponjës dhe mbi kratë e saj kishte iniciale DAL të fjalëve Dominus Albanie, Zoti Arbri. Këto iniciale që përbënin titullin zyrtar të Skënderbeut tregonin pozitën e tij juridike si kryetar shteti në vendin ku ai ushtronte pushtetin. Vula e vogël e Skënderbeut ishte skalitur në gurin e çmuar të unazës së tij personale. Ajo kishte formë tetkëndshe me përmasa maksimale 9 mm gjatësi dhe 7 mm gjerësi. Simbolet e saj ishin marrë nga mitologjia pelazge, mbretëresha Leda dhe Zeusi Dodonës ishin ruar në mjellën. Edhe numrat përcjellin një simbolik të caktuar, për shembull 3, 7, 13, e kështu me radhë. Thuhet se numri 777 ka një kuptim shpirtëror, apo thënë ndryshe simbolizon ndriçimin shpirtëror dhe shfaqet si një kujtesë dhe mëshurisë hyjnore. Historia e njerëzimit është e mbushur me legjenda, dhe çdo popull nxiton të quaj si të vetat. Faleminderit.